Golden Tower, 17 katëshi i parë në Podujevë, një projekt unik nga Leon Holding. Shitja ka filluar, vetëm 30% pjesëmarrje fillestare, ndërsa pjesa tjetër mund të paguhet deri në 30 muaj me këste, pa kamata dhe pa taksa administrative. Leon Holding, Golden Tower, një hap përpara. Princesa Event, sallë e re, moderne dhe mahnitëse. Dritat, dekori, eleganca, me vetëm një prekje, kulmi hapet, duke kthyer sallën në një festë nën yje. Kjo nuk është thjesht një dasmë, është përvoja Princesa Event. Hajde, Rom, hajde. Xhafer? Me siguri paske naj punë me kry se rrallë vjen ti këtu. Pa nuk na bjen hise be Xhafer, dy vetë pej një shpisë, me nejt tonë kohën hanë. Nuk është punë frige por ki. Mos harro, edhe Ratkin e kem vlla, pi gjakit e pi feje. Funi funit, na nuk jena si shqiptarët, me tradhtu njoni tjetrin. Në koftë se nuk don me bo qysh po thom unë, atëherë sillu molit si njeri i egër. Nuk po ka problema. Unë po vi me thonë shyqyr që po pshton ti. Ku more vesh kaq shpejt ti o Novic? Qysh po bo qeta pita një pa lidhje. Bez veze. Le bre mos më shet mend ti mu këtu o Beqir. Shqiptari çka nuk bën për pare, e knej më shitet patriot. Mos e tepro tash, a ke kry punë? Thika gjithmonë kryn punë, nuk dështon si jo. Kena marrë vesh se Xhaferi i ka qitë në emën të vetin tokat e Bekës edhe gjysës të katunit. Shihe more kapedan, po kishe dojmë me na dalë fjalët e Osmanit. Ani ani, po shkojmë kismet. Se ju grave kur t'u teket një punë, ja duhet me bo qysh thoni ju, ja bohet kiameti. Ta qojmë njëherë këtë gjallin. Paça ngu Sadri. Pra nesra me sabah po bohen bashkë edhe po shkojmë pe lypin. Masi on për mirë, po dojmë me ju besu edhe fjalëve të Osmanit. Pra, ishalla është hajr e përgjimet djali. E, qa bo tash, kaq kollaj që u kry kjo farë pune. Se baba Xhafer është i zoti o mal. He, mëre mal, mëre mal. Krejt këtu çka i bëj, i bëj për juve. Se ju kam amanet pej Bekës. Kapedan! Nuk ko kapedan. Tash e ke tepru, o poslanik. Me çka e kom tepru, Ramiz? A që e kom pshtu motrën e Mujës? A që katunit ju kom gjinë disa here? Mos i ma keq babës Xhafer! Kish baba jem! Vend që me ardhon të dyrë tua, pas kjo arti. Vallaj, Mehmet, s'u mund gjumë me prom hiq. Hiq s'u bona rahat, kështu që me ferku nisa drejt te ti. Në mënë, na nuk kem kurgjo të keqe, as kur fali natën me kërkën. Ish kon mirë me provu mu bo bashkë. Kurgjo të keqe nuk ka prej kësaj pune. Veç ma mirë bëhet. Boga mi mirë, muj me thonë mirë, se tash veç ja kemi shti fitilin Beqirit edhe Hamitit. Tash veç po presëm me eksplodu. A thu Niko, pse na kanë pru neve këtu? Për zotin s'di. Veç s'jam tu ni hiq mirë. Pse a smut je? Jo, jo, smut s'jam. Po s'jam shumë i knaqur me qato grada që mi dha Ratko. Shumë sene kom mësu prej teje për n'han. He, qashtu është. Zemra huj është Faiku. Bile, baci Xhafer ka thonë, kush din diçka, e nuk ja mëson dikuj tjetër. Është sikur mos me ditë kurgjo. A ka kun ma poshtë për një burrë, se kur del te dyert e oborrit, e gjan këmishën e grave vjerrën kamxhik. Hajde, nuk jam ka të marrë vesh, Hamit. Besa e di une. Jo veç kom ni se i kanë pru do ushtarë shqiptarë, thashë mos po shkoj për djalë të Mehmetit me kqyr. More Beqir, ka pe din ti qëto sene? Ka pe din ti që unë e kom djalin ushtar? Pra llafin hane Xhaferi m'kallzoi. Shumë shpejt kena me ja nis mësim leximin edhe për çika. Po ti ma gëzove zemrën o mjeshtër. Pse, a keni gjetë farë shpije për shkolla? Jo, tash do ja bëjmë ndryshe. Ama të kallzojmë kur t'ja nisëm. Ku ka mirë me shku pra edhe na. T'ja kërsasim edhe na në qitë hallakom. Jo, nuk bën me gjujt muj. A pe sheh çfarë strategu je ti? Ti e lëshon kancelarinë edhe vjen tjetri e ulet këtu pa therë në komë. E po, sigurisht që dola me luftu. Nuk mundesha me qëndru duar kryq. Ne sap prom natën, shkon në shku te Xhaferi Muja me Ramizin. Po, a? Për çka ashtu? Pa i ka shumë sene për çka. E është një lidhë betë këgja fort bile. Që besa, boll mirë ja pas kam bo. Unë që po kam nek, unë që. Unë që si ja kam mërzi me mnet mi kry kështu. Çka ka të re, Osman? Po e këqyri një shok temin se kallaballak nuk na lajnë me ardhë krejtve këtu. A mos e njeh një ushtar me emnin Besnik? Vallai bac me këtë emër nuk ka këtu. A mos e njeh ti një ushtar me emnin Besnik? Vallai bac me këtë emër nuk ka këtu. Ama po shkoj po i them një oficirit e nashta e len një shok temin me ardh, e ai mos e njeh. Niko, hajde idemo. Jam tu e prit një shok. Hajde shkojmë na, ai rrin këtu njëherë. Idemo. Hajde. Niko? Bac, po më vje keq ama atë shokun tem e kish marrë një oficer. E nuk ish këtu, kishin shku diku tjetër. Shkojna Sadri. Po Mehmet, po ecëm, veç një është e mirë, po më duket që kena ra në rrugë t'duhun. Faleminderit për djalë. Mehmet. E, Ratko, Ratko. A thu, sa është e sigurt more informata që na dha ai poverniku yt? Ai nuk është i imi. Ai është poverniku i kralit tonë. Edhe ti duhesh me respektu. Pra, ta tham me shumë kompetencë, deri sot u kon i sigurt. E me çka e bazon sigurinë tonë ti? E kemi provu disa herë. Obligimet edhe detyrat që ja kemi dhonë, çdo herë kanë rezultu të suksesshme. E ndigjove çka tha. Vetëm ndiqni shenjat nëpër lisa, edhe ato jau tregojnë rrugën për në strofullën e banditëve. Atëherë ça po presim pra? Pse nuk pi sulmojmë? E po nuk duhet ngutem. Du me bo planin strategjik, me siguru ma shumë forca dhe logjistikë. Kjo që po thu ti, na merr shumë kohë. Amo, a bën kësi hovi me udhëhequ në këtë aksion? Edhe ashtu ti e Bobani, keni pas dështime disa herë. Për këto, m'duhet miratimi i komandës naltë. Burgia, ti nuk je oficer, ti nuk ke strategji. Strateg të bën përvoja, Ratko. E jo shkolla. Një grësht kaçak janë ata. E une, ku mi zhduk pej faqes dheut. Miku jem, lavdatat mbeten mbas sukseseve, pranoje si këshillë këto. Ecim. Qysh po shihet vllazën, ai far Boshko hupi si sakica pa bisht. Vallai qështu nuk ka bo vaki. Me hup njeri kaq shpejt e mos mu pa i gjallë kun. Veç, boll e kena lyp edhe na. E kem kqyr edhe ne Kastanica. Amo as nuk u hi e as nuk u dal kush prej aty. Le aj, po që ky far Osmani, çka lyp te Stanica? Osmani. Me siguri me shpionu naj sen. E po për shpiuna ka ilaç. Plumbi. Ale, plumbi për dikën është shumë i paqë. Amo çiftat e tyne duhet mi lon me shej, që sa të jenë gjallë me ju met lulja e shpionllokut. Ja për veshin. Ku me Arifi me. Fol për Arifin e që Arifi të jo. Hajde Arif, për haberësh më na bjen. A mujte me ditë, çka kena të krisma te Stanica? E çka? Me sa mujta me marrë vesh, kishin luftu ata ndërmjet veti. Qysh ndërmjet veti? Kush ka luftu, kush me kan? Gjeneral Çetnik. S'duhet e di për çka. Edhe? Merre me mend. E kish pshtu Stanicën mos më kallë e me kapel zi. Aja që kënë penzon ma liherë. Në burgi e kish emër. Hajde, hajde! Shihe ti, muj, ku ka kon peshk i madh bre ai? Diçka fort pështjellët po m'duket puna Arif. S'ma merr menja që kanë luftu shpit nër veti. Ku i dihet, nashta edhe mund bo vaki. Amo, ai kapuçziu na paska mashtru dyve muj. Qëtash janë shtu koxha shumë qëta që e lypin plumbin. Ej, mor djali jem. Shyqyr prej Zotit, tërë dita apet me shku në punë. A po e sheh, gjithë kum pos drejt që kum përmend bacën Xhafer. Mos me pas kon ai, isha krym që atje te stanica. Bile, ja kum qitë edhe një kongë. Kujna, Xhaferit a? Po, valla, bash atij. E, djali jem he. Nuk e pasna dit që ti di me bo kongë? O, gjithçka din Faiku yt. Po, a po do me një fjalë? Pa ha, Krisja. Tek lind dielli e perëndon hana. Si baci Xhafer nuk ban më nonë. E, djali jem he këngator. A vet i ke maru qëto fjalë? Po, valla unë vet. Se baci Xhafer ka thonë, i meçëm je me t'lene, jo me t'blene. Ani thuj pra baci Xhafer le të hjek qat shokun tan pej stanice. Po valla. Nuk ka djalë ma i mirë se Niko. E po. Bile edhe atë ditë kur jam plagu. Boll u munu me m'nal mos me dal pej istikami ku kesh. Nejse, harro këtë farë pune. Hajt shko n'han, punoj ishalla të shkon puna marë e ki shnetën gjithmonë. Shkova. Hajt djali jem, Zoti t'rujt. Mehmet? Që sa kum desht me të thonë diçka. Ti fal moj gru, pse nuk më ke thonë? Një ditë u nisa me shku te roba me nejt. Kur afrova te dyert e oborrit, para se me çelë kapixhikun, u ni një zani i djalit. Çfarë zani moj gru, çfarë djali? Unë e di që nuk ki me m'besu, amo zani i djalit tund ke, Besnikut. Po jo, moj gru, po qysh bëhet Besniku në oborr t'Ramës se na s'kena ditë kurgjo. Ti, a e pave a veç t'u ka gajtë ashtu? Po jo nuk e pava, se ishin kon edhe do xhanarë tjerë. E kishin pa pru Faikun e s'hina në oborr hiq. Me siguri t'u ka diftu zani i tina, bre gru, se nuk ka qysh bëhet. E kom ditë që ki me më thonë qështu. Për qata nuk të kom kallzu. Po pej dhimte e kam bre gru, pej dhimte e kam. Se e di fort mirë qysh është me jetu me mallin e evlatit. Mehmet, zemra ma ka ni si Besniku duhet me kon qaty. Masanej rashë pishman që s'e shtyva veç pak kapixhikun me pa. Nuk ki faj moj gru, nuk ki faj. Se edhe mu qështu më ka bo vaki atë ditë, kur jena kon atje te stanica me Sadrinë me lyp djalin. Zemra më thojke, ai nuk është larg prej këtu. Shko Mehmet, shko te Faiku e vete, mos po din diçka. Ka fol Dalina bre gru, ka fol Dalina me to. Po nuk bëhet kurgjo me shku me fol edhe ti. Nashta një fjalë që ta kallzon Faiku, një isharet, ta nihmon me gjetë Besnikun. Hajt bre se flas me Faikun, flas kysmet. Hajde babane. Çka po thot katuni? Simas gjitha gjasave komandir ky që po i thot veti majstor. U marrke edhe me do punë tjera jo shumë të përshtatshme. Ka do ku i kam edhe unë dyshimet e mia. Atëherë, ça po pret pra gospodin? Pse nuk po vepron shpejt? Burgia, nuk po më pëlqen ky nxitimi yt. E po në këtë punë nuk ka pëlqim, ka veprim. E nëse ju dy nuk ndërmerrni kurrgjë, atëherë po veproj unë. Besoj kaq drejt a kam, apo? Dobro Burgia, po qysh po menon ti me e zgjedh këtë çështje? E kam një njeri, ai për pak pare e vron edhe sulltanin. Ama Burgia, këto që i thashë unë nuk janë të vërtetume, këto janë hala veç fjalë. E po, ku ka za, nuk është pa gja. Lemani ju mu n'dorë këtë punë. E unë e di qysh e ndreqi. O, zdravo poslanike Xhafer, ma ti nuk kam po. Po i gjithkush po ka halle deri te Onovic. A po don me dhezë don. Fala, Xhafere, fala. Veç unë po ta besoj ty, Xhafer. Nuk po është lehtë me ardhë koçak te shpia. Bogami, kom po dridhem. Pse? Çka u bo Novic? Po vjet një natë, ai Ramizi, me atë shoqin e vet Mujën. Edhe po tut shumë. Sikur te ti që ishin kanë një natë. Ka e more vesh bre Novici? E, ka pa marrë vesh unë e Xhaferi. Këtu nuk po jet kurgjo pa marrë vesh. Ama, po kam në këtë çudia bre. Ramizi, pse po vjen te ti? Ti nuk po je sërbian, qysh po jam unë? Ja, mëre, pa i veç kishin pos me m'vet diçka. Ama qysh erdhën, qashtu edhe shkun. Ju thash, apo esni, mos bën lazëm me bo fjalë me juve. Xhaferi, po di unë qata llafin pse po thu ti. Shyqyr që po qillojnë fëmija Bekës aty. Edhe po pështon ty. Bën vaki sot ishe kon n'groble ti. Novic. Nuk bën mirë mi shti hundë gjithkund ti. Janë punë tona ato. Nuk takon ty me ditë gjithçka. Nuk po jem punë veç juja. O, Xhafere, po është edhe puna jeme. Po di Novica, krejt dallaverin për ty edhe për krejt katunin. Po motrat e mia, po moti s'ju pasna pa. Po pse nuk po vjen te na e lume? Na ishim ardhë, po përnime ajo njerka jote nuk po durohet. Nësa po më vjen keq edhe me të thonë, po as Baci Hamit nuk po ka qef. Nuk po di që me thonë, bre Dalin. Baba, nime nuk është i keq. Amo, ja kom vnu menën që sa ma i mirë baba po bëhet me mu, ajo veç ma shumë pja mush vesht keq për mu. Se çka dreqin e ka një farë inati me mu, nuk jam tu e ditë. Jo e di, nana. Lume, çka ki, çka po këqyr ani? Po pres mos po vjen baba. Shku me çu Hylen te të vet e u vanu kogja shumë. Nuk pe di çka u bo bre me to. A vetën je shpe a? Po vlla vetën. Nime se u habita. Hajde a po vjen e hina mrena. Paj, nuk po di bre, Dalin qa po thu ti? Hajde, hajde rrina pak, se dhe ashtu jam mërzit diçka. Hajde se po vij. Po mjeshtër, a do miq? Besim pas kardha? E ke lëshua mjeshtër? E ka, ka jo mër Besim. Kem hasëm të keq. Na i ka shtu edhe rënu hallet. Qa kish të rjani? Gjithka jem konë. Të kanë qu të fola pej zemrës. Faleminderit atyne edhe ty. Nime ka erdha udhës, u zadita me njonin. Nuk e njofta. Ish pas nis me ardh te ti. Veç kur e mur vesh që na dy punojna bashkë, tha nuk po vi. Veç çoja qit porosi mjeshtrit. Aha. Tha thuj mjeshtrit e kum nda ni bukë për gjysë. Njanën gjysë e kum lanë për veti, e tjetrën gjysë duhet me ardh me marr ai që është unë. Aha, fort mirë. Sa pe merr vesh ti ha? Se unë bash kurgjo nuk marr vesh. Po Besim pe marr vesh. Çu bi mi duqet se unë po shkoj. Për ku o mjeshtër? Ku po shkon? Unë jam ajunti. E duhet me shku me marr atë gjysë buke. Po vi edhe unë me ty. Nuk du me të lanë vetë. Jo jo Besim, ti nuk ki nevojë me ardhë. Veç mi bjen n'duqet. Po Mehmetin a ke po hiq? Po Rom, të shoh ka herë. Veç, është tu u mërzit fort. Në fillim, po të bon gajret, këgja burrë u bon. E tash, tash fort po mërzitet. E di që Besa, edhe nuk di njeri as qysh me nimu. Jo Rom, duhet me i nejt natë. Mos me lon vetëm. I ka hi menja veç qysh me e la hakun atij që ja ka vra djalin, Sokolin. Bile ma shumë po i rrin menja te hakmarrja se me dalë e me lyp djalin që e ka gjallë. E mre Sadri. Më ka vra djali para syve. Po besa. Nuk ish gjo ma ran. Vetëm kon aty, e kum pa me sytë mi. E po, qeni i keq e bjen ukën të risht. Amo, vrasjen e djalit Mehmetit, jena bo argat edhe na shqiptarët. Me Hamitin, çka u bo? Pasha zotin boll po i tutna tina. E ka nguc keq dikush. E po e kam drojnë që ko me bo naj far qederi t'madh ai. Pi Hamitit çka s'pritet? O, Hamiti! Novic? Ka dole kështu para meje se m'je ko koftlar. E, boga mi jamite, unë po menoj për burra mirë, edhe trim. Pse, a nuk po ta mushi synin, a? E, boga mi, krejt katuni po fol keq për ty edhe po bojnë hajgare. Hajde, a nuk paskan punë ma të meçme me fol veç për mua, a? E çka po thujnë në vit? Boga mi, po vje keq me ta kallzu qata llafin amite, nuk po është mirë. Masanej, po menon që edhe po rrej. Fol Novic, fol, se unë ty të besoj kogja shumë. Hamite, krejt po folin po thojnë Hamit po tut edhe po mshefet mas këmishave grave. Po a, e kom ditë se qashtu kanë me thonë, se ai që e ka pru këmishën e grave aty, E ka bo plan edhe me m'korit. Znaçi po kanë drejt kta që po folin a. E gamja u kon qashtu Novic. Amo dije mirë se kom jau mshel gojën atyne besa edhe ty. E Hamite ima shpravo boga mi. Qata llafin për burrin shqiptar po është rënd. Hmm. Slushaj dosti jem. Qofse nuk po ki qata pushka jote. A ku hoqësh, unë po ta gjoj një pishtole. Ti po din vetë qa po për. Ama nuk po kallzon për mu. Novic, pushkën ma ka marrë dërzhava jote. Ama po ta jap fjalën, rri pak asavet se nuk kam me fol kurrë. Veç, a moj unë ty me të besue? E, Hamite, Edhe unë po ta jap fjalën teme. Ty po të kam dostin ma të mirë prej krejt këtyne. T'u rrit nera Novic. Vije marr ma vonë. U? Beqir, hallall qoftë me vakt jo. E po unë e moj fjalën nuk. E, po unë e mollën Beqir. Po e pruna e si tane për dusi, thash mos me ra në sy, mos më bëj dyshimt. Po të mirë e pas e po. E për bashkën e dhina i sen, a mos e ke po? Jo, nuk e kom pa ukë. Po që ni naj fjalë, naj llaf, ju soj fjalë. Anaj tash duqet. Beqir, ju është haku yt. A ja ukë, unë e të zorë jam, e mjerë më të zorë lak, po këto pare nuk i marr, për juve nuk marr pare. Dhe dije, që me mujtë me një mu ma shumë. E kum lu dhe i farë luje me toka, veç me hup trag. E selam bëni kapedanit, thuj Becën e ki krah djath. Ani nere të rrit Becë, na tash po ecim. E harrova edhe diçka. Peka o tu e marrë veten fort mirë. E kap e din ti për Pekën, o Beqir. Po puna e tuzarllakut po të zatet me gjithkan, e ma mur menja se keni qef me ditë qysh është. Hajde me ditë mirë e bofshi. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ane, a ka naj sen t're këty? Na po të kallzu për një farë besatimi me një djalë. Jo, Natalin. Kurgjë. Nuk di mo sen për ta. Jom bo marak mos e ka gjetë naj gja keqe. A hiq asnjë fjalë, asnjë lajm prej tij a? Jo, e kum. Ai nuk e din as ku jam. As nuk di mo sen kurgjo për ta. A ke mujt me dit i kah tu kon? Jo. Nuk na ka ra shumë me nejt bashkë. Amo kon i mirë. Sytë i ka pas shumë të mirë. E emnin qysh e ka? Niko. Qashtu m'ka thanë. Edhe ata tjertë Niko e theshin. Qysh the Lume, Niko apo? Po Dalin. Niko. Pse a pe njeh a? Ama një e kam shumë shok. Niko e ka emnin. Aj, jo, jo, veç nuk pas ta ni asnjëherë kësi emni. E a e don hala Lume? Jo që e du ai kum. Po, ma para des, se e marr dikën tjetër. Edhe, kur mos u zateqra me ta, kur s'kom me harru. Bile, sa ma shumë dit kapërcejnë, qaq ma shumë shtohet malli dhe dashnia për to. Zoti t'nimoft ty edhe atina moj motër. Ai e ka fatin e gjithsecilit prej neve në dorë. Amin inshallah. Boshko, mirë po na ecë plani. Po mirë, Burgi. Plani mirë. Amo fati i jetës tem është i pasigurt. Pse mërzitesh ti kur jam unë këtu? Po, kallzom ti mu, a ke kry atë punën që kena marrë vesh? Po, e kena mësu një parullë të msheftë që e përdorin ata. Masanej njeri jonë e ka përcjellë deri te veni. A je i sigurt? Edhe sa është e sigurt ajo parullë? Gjithçka shumë e sigurt, gospodin. E, e, Boshko, të lumtë. E di unë kënd me zgjedh për dost. E tash i çon fjalë atij që ku me kry atë punën. E atij majstorit duhet m'ia mush stomakun me atë bukën sa ma shpejt. Si urdhëro, Burgi. I çoj fjalë me u taku te veni ku e kemi caktu. Eh, more Hamit Zeza, Hamit Zeza. E zeza, edhe marrja, të mloftë ty, Osman. Për zotin s'e kom ditë more Hamit që ishe kaq i lig. Krejt kjo anë po flasin për ty. Sa të ka njerëz që s'kepin fjalë kështu si puna jote, fjalët e hallkut kurrë nuk kanë m'u nalë. Amo edhe njo dije, Po të garantoj se kanë me fol edhe ma shumë kofsha gjallë. More të kom të fisit, e po m'vjen inati Hamit. Rrish lirë Osman, se emnin tënd kërkush nuk o ta përmen. E keqja ka ra mi mu, amo nuk e kam nërmen mi hongër marren me bukë. Me kë do me luftua Hamit, me hijet natës a? Ja nin krizmen Osman. Muj, a thua i ka bo hajr Xhaferit more ajo vizita atë natë? Vallai m'duket u shashtris krejt. A u lig po? Pa i lig u konë gjithmonë e Muj. Amo, për nër s'kom sa nuk ja ka përse kush. Çfarë mileti ishum kon mor kapedan kështu. Toni nuk e durojmë hiç, a të hujt mezi s'presin me ja bo argatin, fol edhe ato. Po jena popull i shkelun o Muj. Jena mësu na me na sunu i huje. Amo ky o mësim i keq. Shumë mësim i keq bile. Kush e di edhe sa ka me na shku kështu. Për sa kohë që të ka ma shumë asi që e shtrejnë qafën, se sa na që mundohemi me luftu të keqen, kështu ka me shku. Nime Uka me Halitin i kanë pru fishekt. A po? Fort mirë ka bo. Kena harxhu koxha shumë këto kohët e fundit. Amo për luftë kena harxhu. Po edhe duhet me konë të gatshëm se këta që kanë marrë grada tash kanë me munu me kallxu veten. Vallai le të mundohen sa dojnë se edhe na po t'ja qenisim ka një gradë në lule të ballit. Po valla Muj. Bash në lule të ballit. Sadri. Fol. Unë e kam nërmend me shku deri në han. A po vjen edhe ti? Jo Mehmet, nuk po vi. Shko veç ti. Edhe kqyr Xhafer Posllaniku që është aty, qysh ma ka qefin. Pse i ka bo vaki diçka, a? Ka pas do musafir, i kanë ardhë ata të malit. Qe besa e Zotit Sadri, ishalla nuk e kam rënë. Veç koxha fort po m'bohet qefi. Se kanjëherë nuk pe din as Zotin hak ai. Qashtu është, nëse kajherë do punë të mira po i bën. Veç po i bën edhe do farë pështjellimesh, që janë prej tina, që kush që i bjen fije s'ka. Me thonë drejtën, unë u nisa me shku me fol me Faikun në han, se kish dalë me punu aty. Thash te veti pak për qata ushtarë shqiptarë. Mos po din diçka ma shumë me më kallzu. Ani, bash mirë po bëjke. Se edhe unë e kom nijet me shku te te mjeshtri se koxha moti s'e kom pa. Ani shko Sadri. Shko se unë vi ma vonë se më kish lypë edhe një ditë te shpia kur s'jom konë aty. E pra mos u vanu as ti. Hajde. A thu, a i kam prindt gjallë? Nashta ma mirë mos me konë hiq në këtë jetë, se me marrë vesh që djali i tyne u bo oficer i krajlit. Tfu të haj, dreqi të haj. Qysh më zoni puna kaq keq. Nuk po e du vetën për zotin. Ama, mos harroni kur që dikun e ke lanë një besë peng. Ajo besë nuk bën as me u harru, as me u shkel. Kurrë. Nale se nale, po të fol. Pse me fol? Ah, ti djali poslanik Xhaferit ka ke, a? Nuk jam i Xhaferit. Jam djali i Bekës. Kadal, kadal. Ku po dan? Që ma more krojën? S'po ta lëshoj. Qa ki atë n'janxhik? Qa po të vynë ty me ditë? Pun për mu qa kam? More kallzëm qa ki n'janxhik ja po t'i prej vesht me thikë. Vesht juve jau prejnë kapedan Ramizi. Krejt njerëzve që janë qështu si ti. Njerëz të këqij. Qysh? Kujt po i thu ti njeri i keq? Ta dish veç bonin preke me dorë. Kapedani me Mujën s'ka me t'lo ven kërkun. Vallahi po të lëshoj masi je djali i Xhaferit, se boll fort pe lypshe me të jep do shuplaka të nxehta. Zbute pak pë. Ecu pi këtu e mos ço mo knejna. E u Faik bre, hallall të koft. Ja paske dhonë shpatit. E po, qysh ka thonë baci Xhafer, pa u provu nuk njihet trimi. Le bre bacin Xhafer por zotin. Shyqyr që ke pshtu ti vet. E ca doshta me të vet. A ka pas shqiptarë tjerë atje te stanica? Po more, koxha shumë ka pas. Do vishin e, do shkojshin e. Ani, a bën vaki Faik se e ke njoft një ushtar me emnin Besnik? Besnik? Ja valla me emnin Besnik jo. Amo shok Besnik po. Kthjellma pak Faik se ma ke pshtjellë një grimë. Qaj shoki që e kom pas atje në ushtri. Ka bërtit atë ditë kur jam plagu. Bile ka dasht me ua pshtu dhe jetën. Faik, mos dil prej istikami. Amo, une nuk pata qare pa dal. Se diqysh kur e ki zemrën e trimit, nuk mundesh as me nejt një vend. Besa me të kallzu edhe diçka baci Mehmet. Qashtu i plagun, kur e kom ni atë shokët tu m'thirr, besa lot më kanë shku. Vallahi Faik, unë kështu të kom njohtë veç për që je si kaq trim nuk e pasna ditë. E po, kurgjo nuk kem këtu, unë e kam hala edhe shumë me të kallzu. Hala, hala, a? Po more, jena kon tu luftu aty, veç po. O, Ramo, mirë shumë që po zatit. Po kam qata llafin me kallzu. Pse be Novi, qa, çfarë llafi ki ti me mu? Po rrin gati Hamitit. Ai po bën e ki gjurëlltia. Pse bre, ku po e din ti? Po zatit e udha poshtë. Po gami qysh po shoh unë ai po ka neki plan. Po do me bo diçka. Hamiti nuk po duron qata marrën. Unë boll po foli, po ai mu nuk po ngon. E ka shkoj? Bogami te shpia po thot po marr neki pushka, pishtol, neznam. More Hamiti nuk ka as pushkë e as pishtole. E po Ramo nuk po di ma shumë. Edhe ai nuk po ka fajin. Dikush po bën hajgare keqe me të. Ama unë po kam dosta mirë Hamitin. Me shku quzu për një budall nuk po bën. Novic, po shkoj po flas me Hamitin. Nuk e di çka ka ndërmend me bo, veç as ai vetë sahi nuk e din kush po e bon këto farë lojnash. Eh. Lume? Bob, shyqyr që erdhe se fort marak u bome. Lume, veç që erdha me të pa edhe njëherë. Bob, ça janë këto fjalë? Ngo ça po të thom. Babës tonë kurrë nuk ka mujtë m'ja bo me gisht kush, as për nder, e as për tradhti. E me bo dikush këso lujnash të poshtra, unë kurrë nuk me e boj. E pra, ka me ra pishman për gjithë jetën ai që e ka bo këtë punë. O bo bre, amon të koftë mos u ngut. Unë veç erdha me të kallxu, se bon vaki që vanohna, ose nuk kthehna hiq. Ti veç sa erdhe o bob. Hajde hina mrena. Hajde edhe pusho pak. Nuk o ren pushimi. Veç erdha me të kallxu. Se çka do që të bo vaki, baba kurrë nuk të harron ty. Pse more bob po m'i thu këto fjalë? Pse po ma vron këtë zemër? Ku po shkon? Çka don me bo? I kam do hesape me i la me njonin. Qare nuk kam pa shkue. O bob, mos më le vetën! Bob! Nesër, për udhë koke, a? Udha më zonë të shku kesh. Inshallah udhë e hajrit, pra. Kish çu njone fjalë për do libra me shku me i marrë. Lumtë, të dini se fryma edhe shpirti i këtij veni është në dorë t'juja. Faleminderit Sadri. Mu po më duhet me ecë. Nuk kam kohë, se kam hoxha do udhë me bo. Po besimin e ki këtu. Hajde udhë e hajrit. Baci Ram, shyqyr që erdhe. Lume, që ti që po konë? Baba. Çka baba? Ku është Hamiti? Dul kogja i dhnushëm prej shpis. Nuk e di ka shkoi. Amo një e di që për të mirë nuk shkoi. E u bre. Baci Ram, amon të koftë, dil gjoje babën n'udhë dikun. Pe sheh që meta vetën. Ma lume, mos fol kështu. Çu shko te roba ti, e unë po shkoj po këqyri për Hamitin. Nuk po du me shku kërkun në bac. Po du me nejt te shpia jem. E ti pash të madhin Zot, dil gjoje babën. Kthej në shpi, mos e le me shku atje ku nis. Eca. Deda Ram, meta vetën në shpi, qata erdha me nejt me ty. O qika jeme e mira, sa herë t'jesh vetë gjithë hajde te dada, a ne? Po Mali ku është? Qe me dada Ram, veç e marr bukë edhe ja çoj shokut vet, Nikos. Shokut vet? Ku e boni ai atë shok? E ku po rrika ai shok i tina? Qysh më nuk po e din dada Ram edhe ti? Është ai që ka pru Faikun këtu te shpia. Ah, po, që tash m'u kujtu. Rob! Vaj Rob! Po duket po thret baci Ram. Hajde shkojmë kqyrim që të Hajde. Vaj Rob! Po ja! Qa po Ram? Rob, shko te shpia Hamitit, Lumi është veç vetën, ty kojt e nash. Pse more çka u bo me qikë? Ku ish hyla? Shko be rob se ty be nuk kom vakt me të kallzu. Ma vonë e merr vesh. Shko vone! E ti ku po shkon pra? Po shkoj n'Musha me zonë Hamitin, se ish nis n'njëfarë veni dikun. Niko! O Niko! Niko! Mali jam, shoku yt. Mal? Ça je tu bo aty? Ka je nis? Jam nis për te ty. Amo thash mos po bërtet naj kush më erdha nej. Hajde, hajde. Hajde. Niko? Mal? Ta kom pru do bukë shpije. O, sa mirë paske bo. Qa është more? Bukë është as pishe, a? Çfarë buke bre këta? Këta do të me gjujt, asë që nuk e hojnë këta. Qa e more këta? Gjandar, lëshoja ngjikin djalit. Nuk e lëshoj. Lësho po të thom. Unë jepi urdha, jo ti. Po kush je ti bre? Kush jam unë? Lëshoja ngjikun djalit nëse vish pak don me jetu. Kam anku te komandir Ratko. Shka anko ku dush. Unë jam eprori yt. Tash largohu se situata bëhet ma keq. E o Mehmet, bëfsha që pas ke dalë ne. Erdha me pa Faikun pak. A ne a e vete edhe për mu, jo? Jo, vallahi, me thonë drejtën, Xhafer nuk e veta. E veta veç për do shqiptarë atje që në konë stanicë tash. Se ka njohë dikon i tyne. Edhe për mu dosht me vetë. Po pse me vetë për ty o Xhafer? Ti po mirë i ki punë, si në shtatat mretit, ma. Mos u bën kishe nuk po di kurgjo, Mehmet. Pse çka ka bo vaki o Xhafer? E, more Mehmet, more Mehmet. Krejt jeta më ka shku tu këqyrë me ju nimu njerëzve, e sa dhe ty. Ama ka asi që mu shkri si qiri nuk ta din. Xhafer, koxha larg e ke çu gurin. Nuk po muj me pa mirë çka po don me mrri ti me këtë punë. Ani pi bitër pra. Unë e di se ti ke ni që Ramizi o kon inat te une. Edhe m'i ka thonë koxha ato fjalë t'rona. Edhe di se ai ato fjalë nuk i ka thonë pi veti. Po i ka shti dikush. Ti e din o Xhafer, se unë fjalëve nuk ju bi rrotull. Edhe çka të kam, ta thom nër sy. Po Xhafer. Sahi ke bo koxha do punë të mira. Veç i ke bo edhe koxha do tjera jo të mira. E tash, merri e qiti vetë në tanar, të mirat edhe të këqijat. Cila po hjek ma ron? I mirë je për mësus ti. Ti kishe pos punt. Qysh i ki fjalët? Mirë i shkon. Mos i harro qato fjalë që t'i thash unë ty. Faleminderit shumë për bukën malë se më ka knaq. Ma ka hek mallin e nanës edhe të shpisë. Boftë mirë. Të doshta me të vetë. Ti jeni me ma i fort se ai Gjanori, a? Ma i madh. Po, ma i madh se ai jam. E, sa po më vjen mirë. Se krejt shokët e fortë unë i kam. Pse a ki edhe shokë tjera? Po, mëre, e kam Mujën. Kush është Muja? E, s'e di a guxoj me të besu. Nëse nuk më beson, atëherë pse je këtu? Nuk e di. Zemra po ma nin që je njeri i mirë. Ama, diqysh kur po të shoh me qëto tesha, apet nuk po muj me të besu. Mos u tut pi meje mal. Zemra jem rri veç shqip. Qashtu që më ka mësu baba e babgjyshi. Mirë pra. Shoku jem Muja është kaçak. Krahu i djathtë i kapedan Ramizit. Ai veç kur bërtet i shashtris xhanart. O djem! Kush është shqiptar, mshefnu! Shumë mirë Mali. Ruje Mujën edhe mu. Se në ditë sodit është shumë zor me gjetë shok besnik. Po Niko, ama dhe ti mos harro, se unë të kam shok përnime. Nime mos të harroj, edhe Faiku të bo të fola. Shko Mali. Bëne edhe ti të fola Faikut edhe krejt katunit. Burgia, a po e sheh atë ushtarin e ri atë Nikon? Paska mysafir po m'duket. Kush është ai djali i vogël aty? Po duket me kon djali i poslanik Xhaferit. Aha. Komandir, sikur pe ngritni fort këtë farnikun. Mora vesh se edhe e kishe gradu. Po. E kemi gradu me urdhër të komandës naltë. Edhe është shumë i zoti. Ai mundet me kon i zoti. Amo mos harro se shqiptar është. A nëse është? Ne i realizojmë qëllimet tona. E shfrytëzojmë sa na duhet edhe në fund. E po mos harro se edhe ai njëjtin sen e menon për neve. Lume? Qa ki moj bi që je dalë te dyert kështu jashtë? Pse po kan çika jem? Kurgjë e do. Kurgjë. Mos të ka bërtit ajo Hyla, se boll e shtiresh. Ajo nuk o këtu hiç. E ka çu baba te t'vet se ju tek. Ani qa ki pra kallzona? Oj dadë. Baba dul kogja i idhnushëm prej shpisë. Po tutna mos po bën fjalë me najkën. A zoti na rujt diçka ma keq. Jo bre bi mos u bo marak. Rama u shku me lype e gjon. Jo Lume jo. Baci Ahmet nuk i ba kërkujna keq. Ai më don mu edhe Malin. E mi Feride. Çu, çu hajde po shkojna te na. Se kismet prej Zotit ka mu bo mirë. Roma kurrë s'e len pa e kthy Hamitin te shpia. Hajde, çu. Hajde çike. Kapedan, simas fjalëve do njerëzve që na kallzun, Bashkën e kishin gradu hala ma shumë. Ashtu a? A kishin mujt me ditë ku po rri kaq që s'po muj me bi n'fije hiç. Ai qashtu qysh thanë ata, ai herë po dil ka ditën n'mal si çetnik, po ma shumë po rri n'stanicë, msheft. Ty mshef. Aha. Si çetnik qeni, a? Nga muj. Ai nashta e ka zanat m'u mshef edhe m'u rujt mirë. E që besa është i nimu edhe Ratku. Ama njo dije. Herë do kur ai ka me gabu dikën. E që atëherë ka me ra n'grep Luli. Qashtu po menoj edhe une. Që me rëndësi që tash e dim që kësaj dhe dikun është. Ka shku menja edhe diçka. Çka është? Nashta u kon mirë me fol edhe njëherë me Osmanin për punën e qatyne tokave edhe për do sene tjera. Mirë e ki muj. Se ajo është bash sikur ai thesi i mushun plot. Veç duhet me ia çelë grykën. Ka çka me kallzu. Po lëshohem pra ka akshami e pi shkojmë konak Povernikut. Po kismet. Ti fol me to. U bon kapedan. Novica drugar, çka kemi sot? Dečko, idi ostavi nas sam. Si urdhnon komandir. Komandire, sot ora në dy shqiptarë. Hamiti e vret Beqir. Bravo bre Novica, hallall ti vera. Tash po punon qysh duhet. Atë Beqirin e kena shfrytëzu na. Mjaft! Shpërblimin po ja dhon njerëzit e tij. A duhet ndihma jeme? Kështu shërbe komandire. Po menoj mbas vrasjes, Hamitin do të me shti n'burg. Bravo bre. Dërzhava jonë vrasësit nuk i len të lirë. Ne e respektojmë rendin edhe ligjin. Kjo punë është shumë e kollajshme për mu. Unë qikaq pota, po mos të harroj. Hamiti po vret Beqirin me revolen që ma ka dhonë ti për këtë punë. Vidi, vidi. Vidi, vidi. Prej kur shqiptarët kanë fitu kaq besim te ti Novicë? E besimi fitohet me punë, komandir qysh po e sheh. Ju kom mësu zakonet e tyne. Pra qysh po e sheh, kur një revole, ata vrasin njërin tjetrin. Edhe revole ka krajli sa dush. Ani po thu Besim, ti nuk e njofte atë farë burri hiq a? Jo vëlla baci Mehmet, u zatet mu dhe gane tha. Mirë banëm që ongjo me pushu pak. Me kan the që punon ti? Unë punoj me Isuf Mjeshtrin, nuk di a e njeh ti. Do me thonë argat i tij. Po, asnjëherë nuk ndona. Ku ka punë u merr me veti. Eu, boll ikball pasna pas që u zateta me ty. Pse? Jam nis me ardhë bashkë te mjeshtri. Amo, kryma ti një porosi që e kam për ta. Mos shlona n'katun hiq. A munësh? Po more, çfarë porosie? Thuj, ka thonë njani. Bukën e kam nda për gjysë. Gjysën e kam marrë unë, e gjysën tjetër vjen e merr ai që është unt. Po më vjen keq amo kurrgjë nuk mora vesh. Çfarë porosie është kjo? E merr vesh mjeshtri. Ti veç mos harro me i kallxu. Jo, jo, nuk harroj. Ditën e mirë pra. Se eca. Ani, a qatje u shku Isufi, a? Po, për qatje u nis. Burra, pasha zotin nuk është ka më pëlqen kjo farë punë hiq. Sadri? Isufi më kallxoi edhe mu, amo me të thonë drejtën e unë kujtova që e njeh mirë ky atë farë burri. Mu po më duket që po i vjen era tradhti kësaj pune. Ani bile tash, mas vrasjes djalit Ukës. Mjeshtrit mezi s'presin me ja bo një kurth. Ani, çka po presim na këtu pra? Jo s'po rrim as na. Besim, nisu ti e shko kallxoj Ramizit. E unë me Sadrin po shkojmë e në mujshim mi ra në trag diku mësusit ka u shku. Po valla Mehmet po shkojmë. Venin pak a shumë pe dim qashtu qysh na tha Besimi, po qysh me shku me dorë thatëm. Ngo Sadri, ti nisu, unë po shkoj te shpia pe marr pushkën edhe zatetem te udha mi katun. Hajde, ec. Ti? Ndodhe? Që? Nga më thikë. Shko atje te veni. Aty vjen ai Isuf mjeshtri. Nuk ki nevojë me bo llaf shumë me të. Ja jep një plumb n'lule të ballit. Edhe sigurohesh që puna u kry mire, ik pi aty. Mos po lyp shumë prej meje. Dora jem nuk mundet me mrri kaq larg. Mos po e ha plumbin edhe unë. E sa ma larg mrrin dora, qaq ma shumë mushet me pare. Mos u mërzit ti se mu më ki mas shpinës. Burgi, unë i kam do njerëz që punojnë për mu. Po e shti njonin prej tyne, ata janë me maska. Për mu nuk ka rëndësi kush ja ngrej kamën. Me rëndësi është puna m'u kry qysh duhet. Ngom. Me hjek prej kësaj bote ata armikt kralevinës tonë, ti e din qysh ja bon. Veç mos harro, qashtu qysh fiton kur e kryn punën mirë, edhe deshtimi ka dënim. Pra, mati punët mirë. Ajkun? Oj Ajkun! Çka po don oj nonë se kesh tu i krahu do sene qëtu poshtë? Hajde dej te une, hajde. Po oj nonë çka më doshta? Merri qëta kuleq e çaj arabës, se kom bo dhe për ta. Sa kesh atje poshtë, kesh tu u kujtu diçka. A thu sa vjet mundet mi pas Besniku qëtash? Pse çka të ra n'mend tash për ta? I ka 22 pranvera t'marakut. Po pse po vet? Po oj nonë kesh tu u kujtu me kqyre me ja gjetë një nuse dikun. E me feju kismet se të kthehet. Po prit ta gjojmë djalin një herë, se nusen ka me ja zgjedh nana me kokoll. E çfarë djali është ai? Nashta more me thonë. Veç kur u kon Mehmeti i ri, u kon i hijeshëm qashtu sikur tash Besniku. Kadale nanë maje veten mos u le kaq shpejt. He sherr i keq. Edhe që ti me fol edhe të bën hor. Ik, ik shko te roba tash. Hajt. Ju, fajk, fajk. Ah. Po ka zdrit huni me ty. E po, gjithë kanë thonë, shoqi i mirë e ka hak një kalë i lirë. Që po i bjen? Mos me pas konë ti, ku me ditë ku je shanset? E po të ka kallzu baci ty. Ti veç ngon mu. Kurrë nuk kam me të keq. Po vëlla, bash qashtu është. Bile, baci Xhafer ka thonë, mos ban çka t'kona, se gjon çka s'kona. O Faik, mos koke trullu pak po m'duket. A je tu e ditë çka po do me thonë? Tyve, nuk jam tu e ditë mirë çka po flas. Amo, me ty flas lirë, edhe kom qef m'i përmen fjalët e tua, se krejt me ven i ki. Ti përmeni o Faik, ama gjoja venin, se masanej nuk kam kurrfar kimeti. Valla baci Xhafer, nashta ushtria m'ka trullu pak, se atë ditë krejt komandën e kom pas mi veti, nuk ish kollaj m'i komandu krejt ata ushtarë. Faik! Po mirë e ki. Se u livdova pak ma shumë. Nime baci Xhafer, e kom lanë një shok atje te stanica, Niku e ka emnin. Në koftë se mundesh me nxjerrë edhe ato pej aturit. Dije, kam me ta qitë zanin e mirë 7 copë katune. E, more Faik, more Faik. Ma kisha dosht me i pos me tua veç një një javë. Ish knaq boci. Ja, more unë t'jepi men sa dush. Unë kam boll. Ani Faik, ani. Këqyre fshije një herë rregullo honin. Se moli nuk ka mujt me nej gati. E tepruve Beqirziza, e tepruve. Beqir, nuk t'i pata borxh ato punë të këqija që me ke bo burrë. Prite tash idhnimin tem. Hamit, pse bre burrë e bona këtohen, që s'kam as hak as hile. Ngo mirë çka po të thom. Mujta me të vra, po nuk deshta. Kësi reni, veç deshta me të kallzu se edhe unë di me bo lojna si ti. Ama dije mirë se herën tjetër nuk ta fali dakikun. Hu, ma rujt Zoti, po i poshtër ishe. Hamiti nuk e vrau Beqirin. Ratki duhet me arrestu gjithqysh Hamitin, për plagosje edhe armë pa leje. E Hamit, Hamit, kur qëllon edhe do të me vra njerin. Marre për ty. Ukë, po du me të kallzu diçka. Po Lalim, çka është? Dje kur kesh ka jona anej, më kështu mos kisha bashkë me dikon ka pistol dikush. Bile djeshtë jam gjujt me pushkë. E jetova me vakt u largova. Ani, a mund ti me ditë kush ke? Jo bre, kish kon me plesh bardhë dhe me tesha si na. Qysh me tesha si na? Si kaçaka? Pjesin e pash, më shumë nuk mujta më pa. Halit ka ke dje? Deri poshtë kah moli. Për s'ka ashtu? I ku more edhe unë punët e mia. Amo, nuk është mirë me shku molit vetën. Kur nuk i dihet. Ai i dim, jo i nimet me më kallzu çka me bo. Qa pa Haliti? Ish i mu shumë diçka. Nashta shkoj apet ka moli, edhe dje shkon që nej. Qysh? Te moli ka kon dje? Qashtu tha? More nuk ka bo vaki ma herët Haliti mu shmong kurrë vet. Duhet me marrë vesh çka osht puna. Ukë, çka je tu menu? Kurgjo dim, kurgjo, kurgjo. Komandir, kom me tregu diçka. A hyj mrena? Po dalim që atje ma mirë. Fol baban, çka pate me më tregu? Në fakt nuk kam me tregu kurgjë, komandir. Po dashta me bisedu diçka me ty. Fol, çka ashtu? Ky Burgia shumë arrogant po m'duket. Edhe këtë postin që e ka marrë, si me jurisht diqysh. Po nuk ka faje. Vetë ja kemi kriju mundësit na atij, po jo. E pse, pse po menon ashtu, komandir? Po i, i kemi dhonë kompetenca kogja shumë kur ka punu në sheftas atje jashtë për neve. E qysh është ajo thonja? Ja jep gishtin dikujt e ai ta merr dorën. Komandir, kom hezitu me të thonë, po edhe unë i kam disa dyshime të mija për të. Në lidhje me çka? Me sulmin që u ba n'Stanicë. Një sulm në pikë ditës nuk ka ndodhë kurrë ma përpara prej kaçakëve. Edhe për një sulm si ai, do duhej organizim edhe guxim shumë i madh prej një armiku të jashtëm. Në fakt, ke të drejtë. Kjo të bën me mendu shumë, se për një sulm të tillë duhet një plan kogja i mirë. Ti, a ki ndonjë fakt, a veç po e bën prej xhelozisë për Burginë? Them drejtën nuk kam diçka konkrete, komandir, po nëse kish pas xhelozi, ju do të me kanë xheloz, jo unë, se pozita jote rrezikohet, jo e jemja. Ke drejt. Ama mos e harro një gjo Boban. Unë kam kalu nëpër shumë fortuna. Ujk i vjetër jam unë. Në çka e bazon ti teorinë tone për Burginë edhe për sulmin përgjithësi? Me një logjikë shumë të thjeshtë komandir. Po lidhen gjanat. Si u ba që sulmi u ba bash sakt në kohën kur unë me ushtarin Niko dhe disa ushtarë tjerë nuk ishim këtu po në stanicën tjetër. Edhe, edhe si nuk u vra kush, edhe qysh ndodhi që bash në qatë kohë shpëtimtar me qenë Burgia dhe Bashka. Në fakt, ke shumë drejt. Gjitha lëvizjet tona të mbrendshme janë sekret. Këto i dim veç na pjesa komanduese. Pra, Ti po mendon se Boshko e Burgia janë bashkëpunëtor? Edhe ata kanë tentu, ose po tentojnë me bo një puç, apo? Ju mbetet juve ta gjykoni, i nderuar komandir. Unë vetëm i shpreha dyshimet e mia. Mund të jem edhe gabim. Sidoqoftë, ju veproni qysh të shihni të udhës. Mirë, mirë, baban. Shumë faleminderit. Mund të shkosh. Uj. Hajde se po lëshojmë, vëlla. E me aksham kismet jem kapën. Po vëlla po shkojmë pak te Povernik Osmani. Besoj ka hala naj sen me na kallzu ai. Me siguri se ka. Ai nuk ka lyp atëherë m'u pa me neve veç badihava e me fol për Xhaferin. Janë prish ata me siguri. S'kan mujt m'i da kulaçin. Ani more, ja dojmë na kulaçin. Bash qysh e kanë hak secilit. Osman, a ik, çka bo tash? Vakti me mshel hanin. Pse s'më thu more ti faleminderit se erdha me pa, edhe ta kom nimu me lëshu Ratku. Edhe ti ma ke nimu, a? Pse kush me nimu tjetër kush? Valla, kush po vje po më thot ta kom nimu. Po mirë dhe dikush pak e dikush pak e se sot i orë pa një therë në komë në shpi. Jo, valla, bac Osman, bash pa therë në komë, ja. Amo, unë e di që ve baci Xhafer ma ka nimu. Se sa për ty edhe babën tem, isha kolë që atë. Bile, baci Xhafer ka thonë, ban zhurmë ma të shumti, ai që bën ma s'paku. E pra ja pafsh hajrin ti baci Xhafer. Edhe në shtash po e bje pishmon që e marrë me të po. Moj Niqe, a e di kush jam unë? E ti a e din kush jam unë? Ta po lyp këtu si hajn. Puna jeme është sekrete. Duhet me leviz tonë kohën msheft. Ke bo diçka keq ti, a? Që ta po mshefësh? Une, gjithçka çka kum bo, kum bo për krajlin dhe dërzhavën tonë. Niko! Niko! Lëshoje boshkën, edhe ai është eprori joni, veç ka tesha tjera. Mehmet. Eci ma shpejt. Se unë jam lodhë. Vij mas teje ka dalë unë. Oh. Dan, dikush të më uqenej. A të një muj, kush është ai? Besimi më duket koka, a djali që punon me mjeshtrin. Besim! A Besim, ça u bo? Sak nuk e di ama tregu dikush i ka bo një kurth me tradhti mjeshtrin. Mo bre, kush është ai? Qysh e ka pas llaf mjeshtri, ka mu zatet me dikan te Mali i Madh. E pret njoni për do libra. Amo na me bacin Sadri e me bacin Mehmet po menojnë që është kurth. A ka naj shej diçka ma shumë ma veç kaq? Muj, hajde ecëm se nuk paskam vakt. Alo, jena larg, kapedan. Nuk po më pëlqen kjo farë qetësie. Ai shoqi hala nuk erdh. Mos është marrë në farë kurthe? Për zotin po. Mund me kon tradhti. Po kthehna. Dur nal, mos luj veni. Kush je more ti? Unë jam exheli yt. Boll e thotë më rahasën e kraulit. Thuje amanetin e fundit. Unë e përcilli te shokët e tu. Ti që po e dojshe kaq shumë kralin. A je shqiptar? Shqipen mirë pe folshe. Nuk o çka të intereson ty se kush jam unë. Veç ta dish se shqiptarët kanë shpionu. Boll e zgate llofin. Veç kallzom ku pe don plumin, në zemër a në kry, o mësus. Me m'vra munësh. Për shkollën edhe mësimin shqip me nalë s'kurrë s'muni. Ashtu, a? Ani pra prite plumin, more pleh. Ka dalë, more qen bir qeni. Ka zot kjo tokë. Ço pushkën? Ta u ka dalë për meje? Hiqe maskën ka dalë. Hiqe maskën po të thom! Ah, ti koke. Po më pas thonë që kena m'u zatit apet bashkë. Më në falma jetën. Parja m'i ka qorru sytë. Edhe për Sokolin tem t'i ka qorru sytë parja? Unë nuk e di kush është Sokoli. Unë e kurrë... Fol kush është mas teje? Kërkush nuk është. Amo falma jetën, mos e merr në qofë. Po t'i dho krejt paret çka i kam. Nuk shitna unë për paret flliqta more qen. Fol kallxo! Zhivko. Zhivko dek mati. Kush është tjetër? Qyterica. Dan, ma shkoj mësusi. E u mirë bre. Sokol bir. Nashta jam vonu pak. Po pej sot filloj hakmarrja për ty. Gjaku yt ka me u la bir. E betimi jem ka me shku në ven.